Mirëmëngjes dhe mirëserdhët në studio. Mirëmëngjes Shqipe. Gungja. Gungja, fal. Nuk ka faj lindita për shkak se herën e kaluar. Jemi mësu me Shqipen. Ka qenë tek Shqipja dhe jemi mësu me Shqipen. Në fakt, për garën e njëjtë po flasim, që Lumi ka qenë pjesë në Brain on Brain edhe në vitin e kaluar, ku është shpall kampion dhe madje edhe ka zënë vendin e parë, sikurse në garën që është mbajtur këtë vit në Indi. Edhe njerë faleminderit për ftesën në Gungja. Lumi faktikisht po merr pjesë për herën e dytë. Ka qenë vitin e kaluar me njëjtë agar, po ashtu edhe këtë vit, prapë është mbajt online, për shkak pamundësisë me qenë në Dubai, për shkak të pandemisë. Gora ka qenë njëjtë, vetëm se Lumi tash është në nivel tjetër, do më thonë mush matritën edhe ka ngarru për nivel tjetër. Çfarë niveli është? Është niveli i tretë për moshën 7 vjeçare. Niveli 4, po thot Lumi, apo? 4. 4 është tash, po ky ka garu për nivelin e tretë, për shkak se ende nuk e ka përfundu. Tash, Lumi tash ke dalë në nivelin e 4. Lumi, a i lumëtor? Shumë, apo? Qka ke bo aty, qfar detyra ke pas? Kom pas se detyra me matematikë. Jo kanë me logaritme në farsane. Qëfar sane? Me një mjetë logaritës? Me e ka emnen. Edhe që të. A ka qenë e vështirë për ty? E ki zgjedhë shumë shpejt? Po. Bravo. Edhe? Zgjedhë shpejt edhe sakt. Edhe të sakta. Ka qenë gjithat sakta, apo jo? Gjithat sakta. Edhe i ka përfundu para kohës që është drisht me dorëzu garën. Sepse garë është 4 minutëshe. 4 minutëshe? Po, nëse këshim qenë prezent në Dubai, faktikisht është 3 minutëshe, mirë po përshkak se ka qenë online edhe ajo koha sa ta merë me shkrujtë në kompjuter, është 1 minutë shtesë. Mirë po Lumi edhe gjatë ushtrimev, vazhdimisht ka arrit me i përfundu gjithmonë para kohës. E arrike, nëse për shambull 4 minuta ka pas kemi përfundu, ki ka përfundu gjatë ushtrime, 3 minuta e diqka, ose para 3 minutave. Do me thonë, 1 minut për para gjithë mund ka qenë. Kështu që edhe ngari ka përfundu ofër 2 minuta 57 sekunda, ka përfundu të gjitha. Do të thotë, ende pa o bo 3 minuta lumi ka përfundu. Minutaja që është desht me ndërzu garën. Shumë, shumë mirë. Ka kërkua angazhim para prak, gara është përgaditet, është nështru ndo një testi para prakisht, apo përgaditjeve të tila? Po, një nështë a 2 avë ditë për para, veç që kemi marrë atë platformën ku kanë mund me ushtru fëmit. Po. Ka qenë për afërsisht e njëjtë me garen që është desht me u zhvillu, edhe aty kemi ushtru me Lumin, vazhdimisht. Lumi ka ushtru pak ma shumë vetë, përshkak se na ishëm pun të angazhume dhe këti bike po mirë. I ka shku dhe ushtrimet ka qenë gjithmonë, ndoshta e kemi prit, po prap ajo përfundimtarja e kishim atë stresin këtë fitore në Lumit, përshkak se në ushtrime ishte shumë i mirë, mirë po kur je gjithë shka online ishë problemin, ndoshta mos kishim problem me rrimën, nëse me rjetin, nëse me softverin, adin a i stresi, për ndryshe gjithë shka shkoj mirë dhe mundi u shpërbly. Shumë, shumë mirë. Ka pasë garus të shumët nga vendi, jashtë vendit në përgjithësi? Po, është garë ndërkombëtare që organizohet nga Brain on Brain International, edhe zakonisht marrin pjesë shumë fëmi, dhe më thonë nga shumë vendet botës. Edhe kësaj radhe kanë qenë bi 23.000 fëmi edhe ofër 72 vende që kanë marrë pjesë, po nga e gjithë bota. Pjesë e këtyne ka qenë edhe Lumi që arriti edhe këtë herë me u shpallë kampion. Beso jeni të lumë për shumë, ju si non, tërëndër familja. Shumë krenar, ndoshta edhe po na obligon edhe një motiv shtis ma te për që na me punu edhe matutje. Lumi ndoshta nuk i den dhe aq peshën e këtyre garave? Lumi e merë ndë njëherë si loj, ndë njëherë si garë, gjatë ushtrime vas njëherë nuk i kisha të stresin që dush me ushtru dhe duhet pa tjetër me përfundu, mirë po në momentin kërë erdhë koha me hynë garë, aty më ka thonë mamë po më dhe më pak barkë. Ka fillu me pas emocione, po më pëlqen që e patë flamurin e Kosovës, kështë kur hyni edhe në studio. Jo ma po më tregon a ki pas emocione që është e ndi para garës. Tregon ma atë përvojën të ndë, pak, se nësë kom e të shtime bodë tyra se nuk di matematikune, nështë ta kështë mujtë me mësu të mu. Gjatë kohës kër ushtrejshim, thëjke, hajtë be mamë, se s'ka nevoj me ushtru, se komi përfundu edhe jënë shumë tleta, jënë shumë tleta, për mu jënë shumë tleta. A kanë qenë tleta për Lumin? Shumë tleta kanë qenë, a?
nuk kanë duk shumë tronda. Heqa, kanë qenë matleta se vitin e kalium? Po. Matleta se vitin e kalium? Ju kanë duk se ju se niveli. Ma gjësh këti, ju kanë duk se pse ka qenë... Ju kanë duk pak matleta. Edhe i përgaditon. Lumi, qysh në një moshë shumë atë vogël, e keni po që ka një inteligencë më ndryshe dhe ka shprej atë talentin e ti, jo vetëm për matematikë, por besoj edhe për fusha tjera, dhe qështë e keni zbulu fillimisht që Lumi, është mund tjetë, po e qëtë pakës më ndryshe se fëmi tjerë? Ato fillet e para kërë e keni zbulu që veç Lumi gonë që poshë pak më ndryshe, po dalonë, pak prej fëmijëve tjerë, e kemi vrejtë, kjo fillimisht ka fillu me vizatime. Vizatime shumë bukra dhe shumë qartë. Dy vite, diçka, ka qeni vogël. Mande ka fillu me njohjen e numrave. Mande njohjen e shkronjave. Kur veç në moshën 3 vjeqare, filloj lexojke, i kishim të libra me kafshme, edhe na tu me ndu që prej tingullit, kjo po e thot, adin, po e lexon, e kam super menç. Mande ko pasko e shifshim që po i lidh shkronjat edhe po lexon, edhe me bashkëshorten, e bisedum që diçka Lumi po dalon për fëmijëve tjerë, nësja kishim su. Po. Mandej, ofër moshër 4 vjeqare, kër i ka bo, kemi fillu tani me mendu, me testu, përshkak se ma veç filloj ledzajke, i një fokusu pasaj edhe ju me punu në drejtem, kër i keni po atë që Lumi po shprej interesem që o për numra apo për ledzem, dhe keni vendos me përkra, me ndihmu edhe pse një moshë 2-3 vjetë. Po më njerë, në momentin që kemi kuptu që Lumi veç po dalon edhe është ma për para, ashtu nga ka marrë mendja dhe ashtu nga doli mandej, më njerë kemi fillu me u konsultu me psikolog, mandej edhe kom punu në shpe, gjithmonë që ka kërku kë, jo me ngarku, po që ka ka pas interes, na i kemi ofruat, në gjithmonë, edhe tash e bojmë njëjtë në gjohë. Qka ka interes, ka ma tepër për detyra, se matematika pak ma tepër, po nështë adhe kito anën tjetër, geografi, me vizatu shumë, i dëmë vizatimet, ndështë edhe prej asaj ka fillu. Shumë, a shkove të fundit vazhdimisht, gjithë të ditë bon vizatime edhe shumë të bukra. Që, Lume, na i tregon punimet e ti, a mundesh me na i tregu, unë i marë punimet, edhe ti tregoj ty, edhe ja u tregoj shikuzve për mes kamerës, edhe ti më tregon se që ka ke punu këto. Këte kam punu një pejzaj, me disa fëmi duke lënduar në varkë. Pëlqen me lundru? Jo. Nuk ki qef, po me nëtu ki qef? Pak. Pak, me s'kju, ma shumë? Po. Pak ma shumë me s'kju, a? A e këno është dhe që ka roa borë shumë? A e kishë ju? Sot mund është me dalë edhe me rëshit, pra me s'kju edhe ma shumë. I pëlqen ma te për vizatimet me laps, me hizimisht. Po, pas këm diqka të përbashkët, Lumis, edhe mund pëlqen me laps vizatimet. Mirë. E, dalim të punimi tjetër, janë bo së fundmi këto punime? Së fundmi, ka fillu po bënë vazhdimisht, për shkak se ka hapë një kanal në YouTube, edhe po për ju të regon edhe fëmijëve tjerë si mundin edhe jo me vizatu dhe për prezentëm vizatimet e veta. Hajde, Lumi, prezentëm edhe këto? Këte kam vizatu Pikachun. Pse ki vendos Pikachun? Se unë ka pëlqyri edhe, e kam vizatu. Të pëlqen zhoma? A shikon filma vizatimor, Lumi? Por. Cilat personaje ose cilat filmat të pëlqenë ma tepër? Apo si dalon të pëlqenë shumë për ty në? I donë kafsht? Po. Kjo, cila kafsht? Kjo është një qen. Dhe... I ka pëlqenë me vizatu një qenë? Po, saj mirë. Shumë i vogël, i mirë. Lumi edhe lexon shumë, gonxhe. Kur e llogarisi matë kohën, gjatë ditës se e kalon, shumë pak kohë kalon me mësu. Ato detyrat, ato që ka i ka i përfundon shpejt, ma ndaj pjesën tjetër e ditës me aktivitete, me lojra, me punime, edhe lexon. Lektyra lexon shumë. Pa, mra telefon, e s'ka lidhës e s'ra shumë ljargë. Edhe punime tjera po i shohim këto. Të Lumi, cilën e ki pak ma për shefi, Lumi? Gjitha, Grinqën. Pse e ki për shefi këto? Se është ma e mire që e këmë vizatu, duke që më bugër. Punimi i parë që e ka bo me hizë. Oh my god, do apak shtu po shkru. Je befasu shumë, a? Ka me ndosë pjesën mbrapa me shkru, oh my god. Me të vërtet, ko ka për, oh my god.
se pas ke vizatu shumë bukur. Më 28 januar 2022, shumë bukur që e ke shkruar dhe datën këto, që kur të rritësh i madh, me ditë se në qëfar kohë e ke bo. Po dhe këto shumë bukur e ke bo? A shumë ullë kohë? Po. Pëlqena, po? Mhm. A është pak ma i gjatë, po më duke. Që sa më bajnë në mendë? Po. A, shumë bukur, për bajnë lume. Kur po vjen e ditë me pikturu në studion tonë, që sa të madhe kemi studion? Në mundë shku dush me pikturu. A e ki shtëpin me muret me vizatime? Jo. I punon edhe do në dhume në vetë me i vendos në muri. Po në mura vizaton, në muri ta mangë shtu si kurse gjithë fëmija që bojnë atë gabim. I le, nuk i... Ka qenë ma i vogël ta shika heka, ta e ka qenë ma i vogël po. E këta kam vizatu një heru. E kam e në Black Panthera. Mirë, Lume. Të tregon të të zgondja dhe që të pëlqen shumë ledzime dhe të libra që ledzën shumë? Të regom që farë libra të pëlqen në ledzime? Editori Grigut edhe një libër që është me shukën editori të Grigut. I ke ledzu gjitha, po? Po. Ledzën shumë vazhdimisht edhe i ledzën super shpejt. Shpejt i ledzën, po? Një ditë dy, një lektyre e përfundan. Bravo, bravo, ka fillu dhe gjuhë anglezit, ashtë pri vitit kalu. Tash po i dëshiron ma te për anglesht lektyrat, se sa në gjuhën Shqipe. Ma, jo, duesh edhe Shqipe me ledzu, pasaj nuk mundemi me realizu intervista, këto harron në gjuhën Shqipe. Po ja, përzim ne, herë gjuhë anglezit, herë Shqipe, s'po e lojmë, po këtipi i pëlqen ma te për anglesht. Shumë, shumë. Mirë, lomë, cënë në klasje të regom, edhe cënë në shkollë shkon. Unë jam në klasën e dytë dhe shkë në shkollën Akademia Ora. E ko në kemë mësusa? Në mësusën shuke. Shukë të klasës, arën me ta, ndonë kohë me ta? Po. Ko në kështu ma për qefi ose me ko në ullësh në bankë, se zdi a ullën në bankë apo në grupe tash? Po. Ullë ma me në shërë që kërëm në ljumë. Edha jam në ljumë. A ju nga trojnë? Jo. Cilë është ljumë një, ljumë dë? Jo, që shu dalojnë? Për përdi që shpetona, dhe. Apo ljumë i parë në gjata? Po, me të gjata dhe me të shkurta. Apo? Nuk ti pasë ke shumë bukra. Gjithmoni ke pasë kështë në duke të edhe një intervjist atjera, nuk donë me i shkurtua, së pëlqenë me shkurtu. Jemë më pëlqenë, amë mami. Mami së pëlqenë, a? Ama, edhe kështë përrinë shumë bukër. Përdo kështë si një djallë shumë simpatikë. Edhe i mirë. Sa ka problem mu adaptu në shkollë? Me të tjerët në zonësa, me profesorët, mësusin, sepse nga trova. Gonqë nuk e ka problem. Qësh prej fillimit kër ka fillu, kjo ka qenë edhe në kapsht ma herët, është shumë i shoqërushëm. Po, po tjerët me të në raport me të përdi që... Edhe të tjerët kanë shumë raportet mirë, asë i do mos kur e din që Lumi e din shumë mirë matematikën edhe mësën mirë, gjithë shokët e afrojna, dhe më vazhdimisht e kanë në target Lumin, gjithë mund ofër Lumit, edhe kjo shumë i shoqërushëm. Luma ju ndimon në detyra shokëve, shoqëve? Kërë të më thëtë mësusja. Vishë kërë të thëtë mësusja, ata kërë kërkojnë kriteja? Po. Do njerë po, a? Êshtë të pishë që rrushëm, s'ka pas problema asë në shkollë, asë në kopsht? Në anë tjetër është kogja asë fid, është fid edhe për mësusën në këtë rast, sëpse një inteligencë t'ilë, ma mërmendja edhe... Përkon ma tepër. Po, kur kalon shumë ko, gara të jetë i pari, ma mërmendja edhe për mësusën, mund t'jetë një sfid në anë nësaj. Êshtë sfiduse, përshkak se edhe gjatë angazhime më klasë, gjatë mësime, gjatë detyrave, këj përfundon pak më shpejt, në më thonë më shpejt. Edhe nuk është e litë edhe për mësusën, se gjithë mundut angazhime shtesë. Në pas një plan individual, përshkak që me plëcu këto. Mirë po, ajo gjithë mund punan, po, ajo gjithë mund punan, edhe për se cilin lëndë e ka nga një plan që me angazhu Lumi gjatë orës. Mande i jepë edhe detyra shtesë në shtëpi, përveç se ne i bojmë vazhdimisht, se kemi problem kur të mësojmë në djallin e madhë me gjinin, këtë gjithmonë në ndërhynë. Gjithmonë ndërhynë? Gjithmonë ndërhynë. Qëka ndërhynë zakonisht, Lume? Së po di, ka një urit për gjithshme. Provanë mi tregu dhe gjinin? Mi tregu gjinit gjithshme. Dhe qyrat, po gjinin është shumë a i masë të gjinin? Apo vjemi që pak të shojmë? Gjinin, hajde, po. Gjinin së në klasë është? Gjini është klasën e gjashtë. Do të gjini të provonë mi atë regu dhe tyrat, Lume, a? Që shmure gjenë? E pëllanë gjini?
Lumi me të tregu detyrat, veç mund është mu afru të mami se nuk dëgjosh për shkak se nuk ka mikrofon. Për që kanë raportin Gjini dhe Lumi? Shumë të mirë. E kanë një raport shumë të mirë dhe edhe kur dalim edhe në shoqëri, adin befasohen krejt një raport shumë të mirë. Kuptojnë mes vete? Shumë kuptojnë. Dallojnë mosh, sepse i kam 5 vjet diferencë, mirë po kështu kuptojnë shumë. Kuptojnë shumë gjithmonë lojrat, aktivitetet, ato nga njerë ato fshetësit e fëmijëve që i kanë, e buon bashkë edhe... Mes vete. Po për Gjinin, sa mund të me qenë sfiduse, ndoshta kur Lumi 5 vite është më i vogël dhe provon mi u tregu detyrat? Gjinit. Pak sfiduse, Gjini e pranon shumë letë, e pranon letë, po është pak sfiduse sepse ndërhyjnë edhe pak problem andej, po na largon prej rrjedhave të mësimit. Mirë po, ose e kyqim ne në mësim, edhe ky na për në vazhdojnë me neve njëjtë, sikur që është vazhdojnë me Gjinin, ose e angazhoj gjithmonë diçka, i qesë dhe tyra shtesë, ja bojnë do një aktivitet, ose ndë një kujez, ma ndë i vazhdojnë me Gjinin. Po shumë i cini hera, bashkëpunojmë bashkë. Hajdi shtu të onë, Gjinin dhe dëgjosh ma mirë përshka këtë mikrofonet, edhe mërë ma telefonit se më ka ronë tokë, falim dirit shumë, sa mi për pasë shtu një fëmi hafër. Oke? Këqërë mu? Shto? Apo më tregon mu? Për shembull kam test edhe mami më bën disa teste për me ushtru. Edhe Lumi gjithë më ndërhyn me më munduhem edhe me i zi detyrat edhe tani edhe Lumi ti bën teste mami edhe gjithë para me i përfundon. Kë i përfundon para ti? Ty ja gjen pak i noti ajo. Veç pak. Po të sa është Lënda që Gjini ti pëlqen ma ti për? Matematika dhe anglishtja. Këto dyja të pëlqen, a? Po ata kalon në anglisht Lumi apo jo? Bara zion. Bara zion, edhe në ajdet, a? Edhe përmëndonë me mësu, se ka njerë deso gavime për i bënë anglisht, edhe gjithë folim anglisht. Folim anglisht me zvete, a? Po, ti përvonë me mësu këti anglishtën, Lumi përvonë të me da mësu... Matematikën. Matematikën. Bara zion. E shukë të kjo asës ose mësusja, apo mësusja... Apo thonë kështi ka bodet ju ratë ndë njerë kër i bënë kështo mirë? Po, edhe arsëntorja e gjuhës Shqipe e ka po në televizor 2-3 herë dhe unë ka vërru dje që ka fitu. Po, ma mërmendja që në arshojnë këto momente, apo, a i përshëndesim pak? Po. Hajde, Lumi, me përshëndetim susën edhe shokëtim susën. Edhe shokët e klasës, asë përdo mi përshëndetim. Po. Po, të vizatimet, kush i ndimë në kujtë? Kush është mirë në vizatime? Lume. Lume. Kër vetëm nuk më pëlqen shumë vizatimi, ama tani kër t'ja filloj me vizatu edhe unë nuk di që ashtë keq, ama Lumi dhe në ma mirë. Apja o të regëm dhe sot? Lumi t'i pëlqen, e ka pasion vazhdimisht vizaton e Gjini, vizatimi nuk e ka që për qefi, po i bën ato punimet e shkollës që fari duen. Po, normalisht ato që kërkohen, po cila pri, thamë që t'pëlqen matematika, gjuha angleze, po merësh me ndonjë aktivitet me futbol ose diçka tjetër? Afrohu pak këtë onë? Në sport, ju një herë, kam jam merë me futbol më herët, tash nuk e di a thatë më herët, jemi edhe në Lebëks, është një program inxinjerimit edhe me këdem, ato gjithë të ejnë të e bëjmë nga një projekt, shumë më përqanë qaj e pjesë në Po vrejët, po vrejët që t'ka bu barku dhe dushmja njësme aktivitete. Të regom, Ljom, atë pëlqen sporte? Po. Cëli sport pëlqen ma shumë? Futbolli pëlqen edhe gjitha ligat i përcjel. I përcjel gjitha ligat? Po kështu a ki qef me lungë? Për momentin nësë kemi. Urna? A ka qef me lujt? Me lujt po, ka qenë i ko, po pandemija filloj ma ndeja ndërprejtëm, se në futbol ka qenë, kurse dhe i pëlqen me lujt. Pëlqen me lujt futbol. Mirë, me të vërtet ishe kënaqësi shumë e madhe që ju po ata në studio, kësha dash me ndoa ko edhe ma tepër, po ja që minutat ka lunë shumë shpejt, ishte kënaqësi lindi që ju po ata juve, Lumi dhe normalisht Gjini edhe pse u dash për fillimit me ardhë në studio, por ja që pak minuta e prekëm edhe disa prej talenteve apo dëshirave të Gjinit. Faleminderit edhe prej juve, Gonçe, për ftesën. Gjithë mirat edhe suksesin punë dhe juve. Shumë, shumë faleminderit. Ju presim vitin e ardhshëm me gara tjera, apo edhe mos me qu shumë lart në ndonjë garë tjetër, ku Lumi do triumfoj. Shumë faleminderit, suksese dhe shëndet.